Mirë se vini në këtë episodin tjetër të podcastit Flasim. Sot kemi një temë shumë të nxehtë, një temë reale që këto kohët e fundit këtu në Angli flitet shumë, po shumë me zë për komunitetin shqiptar, një temë e nxehtë edhe nga natyra sepse po merret shumë media, shumë rrjetet sociale, po sidomos edhe politika, edhe ajo ekstreme në veçanti, me komunitetin shqiptar në përgjithësi, duke harruar sepse jemi ne ato, një komunitet jashtëzakonisht i madh dhe jemi integruar ose jemi përpjek të integrohemi në këtë vend. Mediat në Angli dhe sidomos politika ekstreme po folin shumë për shqiptar dhe arsyeja nuk dihet sepse, ose ndoshta edhe dihet, po këtë hajde ta diskutojmë. Dhe sot do bim pak më poshtë se këto statistikat e këtyre dhe do flasim për realitetin, për jetën reale të njerëzve që kanë luftuar dhe luftojnë dhe janë në mes të dy botëve dhe po mundohen që t'i bëjnë të integrohen në këtë vend. Dhe më mirë se kushdo e bën ky djali këtu që është i ftuar me mua dhe quhet Enzo Kola dhe ky ka ardhur që fëmijë këtu, është rrit këtu, është shkollu këtu, punon këtu dhe ka një që të themi një që i the gjonat troç, pa lajle lule, pa ngjyrime, atë që e mendon i thot gjëra troç kundrejt këtyre duke mbrojtur komunitetin shqiptar, por është edhe kritik, edhe në vetvete, edhe me komunitetin, për fenomenet e shumë njerëzve këtu që asimilohen shumë kollaj me problemet e këtuit. Por ky djali, atë që e thot është i njoftur edhe në rrjetet sociale dhe atë që e thot nga zemra. Ky nuk i harroi kurrë rrahën, pavarësisht se u rrit këtu, se nga erdhi. Pra, ky është Enzo Kola, mirë se erdhe dhe faleminderit që je pjesë e këtij podcasti. Faleminderit për ftesën. Është nashi marrë me hapit tem xhexhe. Enzo me dy fjalë, kush është Enzo? Njëri i thjesht, shqiptar me zemër, si krejt tjerë. Kena orë dhe na këtu në fillim si pula pa kry, jena ambientu, integru me komunitetin, po si kena arru zakonet dhe traditat se janë pjesë e jetës tonë përditshme. Cila është një moment i jodi, sepse ti ke ardhur që fëmijë këtu me familjen. Cili është një ndër momentet, sepse po të shohësh hollë ti, edhe tash sot ku ke ardhur me këtë kapele me flamurin shqiptar, më thonë je shumë i lidhur me rrajt e tua. Nga të vjen kjo, nga të vjen? Kur nuk e kam mohu si prej ka jam. Historia shqiptare është një minjer arit që ja sugjeroj krejtve me studiu mirë. Po ja nisim troç sikur e ke zakon ti. Cilat janë si mas teje problemet më të mëdha të komunitetit ton dhe sfidat që duhet përballemi me to sot për sot? Sot për sot varet në çfarë aspekti e thu. Duke fillu që nga emigrimin, që në nisje. Si marrë me rrallë gjonat, që në nisje. Sfida më e madhe është kur i thu nënës mirë pafshim të shtëpia, edhe nisi është një drejtimit pa ditur, ajo është sfida numër 1 më e madhe. Dakor, ja erdhëm këtu. Po, unë jam me këtë. Po sikur shqiptarët që vinë këtu janë direkt shkojnë për punë ose gjejnë disa mënyra pak më të lehta për me punu. Cila është një
një arsye që ndoshta unë e kam gabim, po me fillu me mësu diçka një gjuhë, me marrë një zanat, pastaj me i bo gjonat hap mas hapi. Si e menon ti këtë? Gjonat hap mas Hap mas hapi, me marrë i zanat, pastaj me marrë gjuhën, paktën, me shku me fol. Okej. Ti jetu kërku qa menimi ka mund Po për... patjetër, Okej. patjetër. Menimi jam është vini, hajdeni, mësoni gjuhën, mësoni sistemin, mësoni integroni me komunitetin vendas, mos i harroni rrojnë tuja kur, masanaj mundi me bo qatë doni, nuk është për mu m'ju thonë, po menimi jam është me hez drejti, herë masanaj me fillu drejtat. Po flitet shumë, edhe një ndër arsyet që ne pikërisht jeti këtu është sepse ti e thu me të madhe dhe je kundërshtar i politikave të këtuit, i mediave të këtuit. Ma është një gabim i joni, a është një gabim i këtyne, cila është ajo e ndërmjetmja në këtu? Dhe cila është ajo, ma mirë me thonë, ajo që me nxjerrë në pa ne tani, e kemi ne gabime? Shiko, gabime do dy anë shumë, po krimi nuk ka pashaport, është individ. Qoftë se një individ dhe me thonë bën diçka, nuk mund është mi vu stampën se janë krejt shqiptar. A kupton? Kjo do me thonë është politika e Anglisë, se kur e zajmë 1000 vet, 1000 shqiptar, 2 vet, bajnë një budallik, të i vejmë vullën shqiptarët. Në qoftë se 998 vet janë të punu, paguajnë taksa, ato janë normal. Janë njerëz normal ato, thonë, po nuk thonë, shqiptarët janë të punu, janë të paguajnë taksa. Se nuk ja u leverdis atyne. Si duket ju bje pak ato klikimet e zonët, ju bjen ajo, si më ta thonë, ju bjen vëmendja. Ato edhe përdorin shqiptar, fatkeqësisht janë një klikim i shpejt për to, një vëmendje tërheqje. Një ndër, dhe me thonë, temat më të nxehta, vjetë, para vjetë dhe për para, këtyne 2-3 vjetëve, ka qenë ajo e migracionit ilegal. Dhe, qofshe e gabun, u morën jashtëzakonisht shumë me shqiptarët, si qeveria e djathtë, po edhe tash kjo e majta, u morën shumë dhe sidomos ajo partia e djathtë e atij Farage. Me thonë drejten, Për emigracionin. me thonë drejten, unë nuk i di kush është e majta, kush është e djathta. Po e shoft në një kush do si tjetë, si del, edhe kërcënon një kombin tem, atë mu më ban me... Po a kanë një arsye se? Arsye? Po të shë emigracioni ka qenë të shush para 100 vjetëve. Mas luftës, mas blitz, kur ka qenë luft me Gjermanin këto humën shumë vetë. Edhe shkuni i kërkun vetë një emigrant për me punu shofer autobusash, se nuk kishin, për me... hap tunele. Me hap tunele, po edhe në përdyshone. Ka qenë aq keq so edhe shica në përdyshone s'kan pas. Po pse përkrisht merren me shqiptarët? Këtë desha me... A mos përkëm ne diçka gabim? Se është një vëmendje... Qiko, qa kanë këto, e kryojnë një problem të madh, është i kryu është problem falso, masanaj e kanë zgjedhjen shumë më të thjesht. E ja drejtojnë gishtin një kombi, shqiptar. Po, emigracioni këtu ka qenë gjithmonë. Prap këtu e kam, dhe pse pikërisht shqiptarëve, sepse ke kombe tjera, polak, rumun, apo shkon E kanë kalu ato. Ka qenë rumund, ka qenë polak, tash e kanë lodhur tash na ka rradha neve. Pavarësisht se ne jena bo si një show Netflixi, tash se e kena çdo vit, por ne s'kena bo kontratë me to. Po, do me thonë,
sipas kësaj logjike, ne a kemi faj. A kemi faj për gjithë këto që kapën bazohen dikun këto që folin. Ore, një gjo, si ku të thash edhe pak më përpara, krimi është individ, nuk është kombëtar, nuk ka pasaport krimi. E këtë gjatë duhet ta dinë krejt. Një krim nuk ka pasaport, është individ. Ligji duhet funksionojnë njësoj për të tanë. Dakor. Po në gabim, njësoj, si që e vendës, si që e i huj, që do t'jesh, është ligji ve në rregull, Jo se s'jam shumë dakord me ty, po du më ka pak diçka të këtu, sepse a mos kemi edhe ne faj, sepse shumë nga këto djemë të ri, dakord që bëjnë lek, kanë sakrifiku jetën, po bëjmë pak show off, si i thënë të anglesë. Në me thonë, a mos kapën edhe këto nga këto reklamën e tepër që e bëjmë ne të luksit ose të edhe të gomoneve, rradh mas të gomoneve, shiko, nuk janë shumë të gomoneve si janë nacionalitet shqiptar si vinë këtu. Po thuj se krejt gomonet që i kanë zjarë BBC-a në i janë plot me indian. Janë me raca tjera, s'kanë lidhje me shqiptar. Shqiptarët janë i gri ma të nëzak, vinë ma timës, nuk kapën kollaj. Dhe me thonë, këtu ne nuk kemi mbrojtje dhe me thonë, sepse po u kapën ato, mungon mbrojtja, ose mungon, pse pikërisht me shqiptarët, ky është problemi, pse pikërisht me shqiptarët, a mos e bëjmë edhe ne pak veten. Ne, veten, shiko, të shi gjelëzia është gjithku, a kupton. Se një angles për shembull ka i vjet vetën këto si ka linë këto, ajo nuk ka i makinë të mirë për shembull. Po, vjen një shqiptar, për 2-3 muaj, blej makinë të mirë. Të shi, ajo është thjesht gjelozi. Kjo anglezi mundet edhe ai me punu, se ka njerëz sa dush me punë të neshme, jo me punë pisa, s'po flas me punë pista, po flas me punë të neshme, që e kanë blej makinë të mirë. Po, ato kanë bo sakrificat e veta, ndoshta nuk kanë shku me në vend me pushime, a kupton? Kurse anglezi don pushime 2-3 herë në vit. A kupton? Edhe kjo qëndron. Të shi gjelozinë e këtyne ne çfarë t'ju bëjmë ne? Po ti prapi qëndron asaj, sepse shiko, ne s'kemi faj. Vjen keq, unë të jem hipokriti më i madh në botë, nëse them ne jena komplet 100% pa faj. Po nuk jam të thonë se jena 100%, po 98% jena pa faj. Po ajo 2% që vogël s'pish punë, janë tot. Para 2-3 vjetëve, këtu u bën një demonstratë jashtëzakonisht e madhe dhe arsyeja që sepse u ofendu në parlament, u ofendu kanë shqiptarë. Dhe sa ma e men, unë ti ki qenë shumë aktiv në atë kohë. Kam qenë edhe pjesë e protestës. Edhe unë kam qenë bashkë me ty, pjesë e protestës, po desha të dija pse ishte pikërisht ajo dhe ku qëndron ai ndryshimi, pse pikërisht nuk merren, u mor pikërisht ajo zonja, si ja kam harruar emrin. Suela, pse u marr pikërisht ajo me shqiptarët dhe sidomos politika në përgjithësi. Nga i erdhi, nga ajo fytyrë kali e ka bo për vëmendje. Për vëmendje. Një gjo, shqiptarët, ta tha mund t'i gjo se shqiptarët janë krenar edhe janë trima. Nuk bojnë mrapsht për asnjë gjo. Të shi, kjo mund edhe tjetë do më thonë, nga që kena i reputacion për trima. Edhe mos me pere kanë besë. Një gjohë se angles nuk e kanë. Ky reputacion i joni, do më thonë, nështë i trajmë këto. Pra këtu e ke ti si mendim. Nësë është edhe pak politike, mund vjetë edhe pak. Politika është të dështume. E kanë politiken, e kanë dështume. Në krahasim me ne. Me ne, do me thonë, me komunitetin. Mos e krahasoj me politikën. Jo me politikën, jo me krahasim me... Mos më fut, herë tjetër, do lëmbër në herë tjetër. Jo, s'kemi punë me politikën, ne. Po, thosh se po e të krahasim me... Jo, me politikën... Krahasim me komunitetin shqiptar, e ke fjallën, okej, në krahasim me komunitetin shqiptar është...
ka drejtu i gisht nga ne për qarje. Ti e di këtë është strategji e vjetër. Për qarje dhe sundo. Të shi kur e kthen do me thonë një sasi popullit kundra një komuniteti, pastaj mas nesh fillun edhe Kurdistanest e patën gishtin drejtu mi farkohe, dolën e thanë edhe për Kurdistanest. Kjo është përçarje, edhe mësanej sundim. Dhe me thonë, Strategji politike vjetë. strategji politike. Po, prap duke nejtë në këtë kuadër, ti i thu gjërat, nga të vje kjo që i thu gjanat kaq haptas, dhe me thonë kaq në mbrojtje të komunitetit shqiptar, nga të vje kjo. E kam pos i vitit, shtrëngume, a liru kretë, edhe dalin pa kontrol. Ke liru, A liru. pa, a nuk friksohesh, ose se mund ketë edhe pasoja mrapa, sepse shumë këtu nuk i thënë gjanat haptas, ose mundohen, po ti ngjesh në për tavolinë a flasin krejt si heroj, po me ti thanë haptas nuk i thënë. Ka shumë që ka, që dalin protest, që ngrejnë zonin. Për këtë neje, për qatë punë, as se njoftutën hiq, as frikën, hiq, as nuk e menoj atë gjanë hiq, nështë është budalik, po për lufte nuk largohet kush, Po, vdes dakor, si dëshmor, e kena, le të flasim tash për jetën e përditshme. dakor. Si mundesh, duke të fut edhe ty, se ti je djalë punëtor, po edhe shumë të tjerë, si e bën jetën e përditshme në kuadër të dy botëve, dhe me thonë, edhe angleze, po duke majtë mrapa edhe atë traditat, zakonet dhe respektet për familjen, për prejardhën nga vjen. Kjo është pjesë e integrimit në komunitetin anglez. Këtë gjë ja u bëj thirrje kretëve integroni. Mos harroni zakonet, për integroni. Respektoni rregullat, kulturën angleze. Nuk do me thonë ta ndishni kulturën e këtyre, sa është blozë, është katastrofë me thonë drejtën, po paktën respektojeni. Jo më shumë se tujen. I ke gjoba ja. Po, një shqiptare që punon 12 orë, dhe punon me nëshmëri, punon me pagun taksa, pagun çdo gjë. Dhe kur një gjën këto nga politika, nga media, që merren me shqiptarët, ka shumë faraj, sidomos nga i vje këti, ajo kënaqësia, apo është i qëndron asaj radhës. Ajo është e thjesht shkret. Farash, i fut nga 4-5 birra e si di se qa fol ma. A për në të kush ja vev menin ati du se ti. Jo, këtu le me dyshu kjo, se pse ka një ngritje të çuditshme ai. Aja është kokra pjanecit. Aja, qa shefti aty në televizor, ta garantojnë ty se mas atë saj televizorit, ose për para, aja ka fut një 2-3 hurba alkohol, sigurt. Ai duket në fytyrë, Allah se janë pjanet, se sa shmi besu. Tash nal na i qik të komuniteti shqiptar. As duhet ma shumë. Ka këtu shoqata, ka komuniteti është, po s'është shumë i konsoliduar. Për shembull, ti ki marru një shkollë mirë, ke shumë si tjerë inxhiniera, kanë marru për lawyer, kanë marru për sociale, për shumë gjana tjera. Pse mos mu mbledh kjo rinia dhe pikrish për këto gjana që po fliten, me dale me ngrejt zonin ma shumë, si kur e ngrejnë ti? Apo e kam gabim? Ti ke, mirë ke. Dhe me thonë e lidhe me këtë integrimin që e thamë për po. Shqiptarët me thonë drejtën, nuk janë as bashkuar sa duhet me kanë. Do me thonë me fjalë, ata janë bashkë deri sa bëhet fjalë për në loj futbolli,
për parlamente kush e bën kafe më të mirë. Masanena fillon të bëhet shorbull komplet situata. Duhet shumica janë të ardhumit tash, nuk din çaq sa di mune ti për shembull se kena vite këtu. Do të tjerë kanë linë këtu, nonën e babën i kanë shqiptar, po nuk ju intereson ndoshta prej ardhja non se babës thot kam linë këtu. Po është e mirë kjo, është e mirë. Ta kanë fajnë prindi, me të drejtën. Pra cila do ishte një thirrje jotja për këto, domethënë. Mësoja një historinë e Shqipërisë fëmijëve. Gjuhën. Historinë. Edhe gjuhën ndoshta sunja mëson se është për ditë në shkollë me shokët e vet atje nuk ka ku me praktiku, po të paktën historinë e Shqipërisë mësoja një kalamaj. Është një histori jashtëzakonisht shumë reale, shumë e bukur. Një pyetje tjetër. Këto kohët e fundit ose edhe përpara ne si shqiptar e kemi pak atë sensin, jo gjithkush, me gishta, për të deviju pak, për të deviju. Shoh që je marrë shumë me këtë problem, do me thonë, me disa njerëz që deri dje kanë qenë me këtë, nesër janë bëu me këtë. Ato për mu... Pse pikërisht do me thonë këto do i lufton ti? Pse? Ato janë qysh me ta thonë, lapec. Për mendimin tim, është kena marrë mirë rast. Sa është me e përmend se mu tash ton dita ka me më shku keq. Po qa është ai doktori? Kur u bë protesta ishte aty mes shqiptarëve burra. Të shik ka shku të ajo e njëjta partisë që nena ka sulmu. Të partia e kujt? Konservativës. E Farajit. Po nejse s'na do gjoj, se edhe i ftyrë... Po nejse këto janë probleme personale për atë punë. Personale është për ne si komunitet, po. Jo për ata, mu s'me intereso personaliteti atit. Unë qysh kur e kam pa më fillim, e kam pa herën e parë, mu s'm ka pëlqy si njeri. Kam thonë, ato, unë s'jam marrë në herë me ta. Vetëm i herë e kam pa, si ushje, a je mirë, kash. Po, ka tjerë, sa e u bon i pasur me shqiptarë që janë to. E mos t'i hymë thellë, aja është lapet, se dha, kash shkurt mua beti. Nëse është zgjedhja ati, pra. Zgjedhja? Personal. Zgjedhja. Po këto dredhet, këto nuk na pëlqen. O je këtej, o je anej. Edhe mas anej nuk ban me talë me thonë, ku i për plasë për shqiptarët. Pse qa jeti? Këtë se kisha një gjuhë, e ka thonë? E ka thonë. Ja, kjo është e rëndë për që. Po... Të shi, unë kur i njojnë këto, që se ke i detë që sa mesazhe më vi mund ditë për loj e soj. Unë zjedhi vetëm do që ato si janë pak ma sulmu se kundrejt nesh, kurse këto, ata i herë se di për qa i zoti e... Po këto janë sporadika, po janë shumë. Qysh? Këto janë njerëz me gishta, nuk ka shumë nga apo ka? Nja është sot dushë? A pak po do këta? Jo, ai u qu erdhi aty, erdhi mes shqiptarëve, boni një sasi klikimesh e lajkesh aty me shqiptarët, u mori pak za, masanej dul kundra. Do me thonë... Aja është Hamza i shqiptarëve. Kësa i bjen me qenë, do me thonë, me hynë biznes, me patriotizme. Jo, kësa i thojt me afut patriotizmit. Jo, biznes, sepse ti po tu ka marrë me klikime, me gjanë. Jo, aja afut atje ka marrë pak emen në përmes shqiptarëve. Masanej i dul kundra. Nja, si del kundra, aja është tradhtar. Ati të mund është me i thonë fiks të man tradhtar. Nese u morëm shumë me... Jo, me konë koha Skënderbeu ata kishin varë militarë.
Ku janë verosh, Gjorgjit? Po sikur thënë pak, po kjo sikur thënë pak qoftë edhe për ty, thënë, mëse ky i bie. S'më intereson hiç për zotin. Aty ka sa dush ashtu. Si thonë edhe ky edhe ti atë na ashtu na kështu. As nuk më Po intereson. mirë, hiç. ka të vjen ky Ato- frymzim, A? ka të vjen. E ka pas më të ajo e vite të thash. Po jo vida, e ka një background mbrapa, e ka një. Shiko, ta them drejtën, nuk jam kon kur person si me najt mos me e thonë ata që menojnë. Tana herë ti ke mendimin tëm, tanë unë kam temin, temin e tham hap të se kam vra trunin në herë. Pëlqeu, s'pëlqeu, është realiteti. Te fundit krejt, realiteti nuk i pëlqen kur shumicave të njerëzve, po është realiteti është i pamposhtur. A mos po e kalon pak, po shkon ma shumë nacionalizëm. Nacionalizëm? Po, Jo, asnjëherë. Me dosh dikur Shqipërinë, që ka sa e duan, edhe shqiptarët, të ishim i komunitet shumë i fuqishëm. Në Se- këtë vendet. se s'na mungoj njerëzit e shumë. Njerëzit s'mungojnë, shqiptar ke kuda. Okej, po, Edhe në honë me vu teleskopin, s'tesh deli tabelat e tokët zonën. po, për këto fenomenet negative që janë, si këto shtëpiat e barit, këto shfaqjet e shumta në publik, çka kishe me thonë në gjohë për këto njerëzit, se po t'jemi realist, këto janë, e kanë sakrifiku vetën, kanë dhënë çdo gjë, po në krahasim me shumicën e këtu e prishin i çik imazhin. Sikur thosh edhe pak më përpara. Janë individ. Nuk ka arsye pse na prishet imazhi neve si komunitet. Krimi është individ, sikur ta thosh ma herët, ligji për të tonë, krimi individ, nuk ka pasaport. Se të shtëpia bari nuk është si kanë shqiptarët. A di kush ja ka nisë më përpara? E ka nisë turshit. Me të thënë drejtën, e ka nisë tajlandest. Masë nej turshit, asa nej ka nërë shqiptare, rumone, që ashtu. Po, kjo ndikon në imazhin e përditshëm të shqiptarëve. Pyetje konkrete. Kur shkon ti në mjes të puna, Po, në gjithë me ty, është një angles. po, Dhe kur e hap gazetën, në faqe dytë, shpesh sidomos vitet e fundit, dalin një shqiptar se s'ban atë. Nuk nihesh, si nihesh ose ma mirë me thonë. nuk ndikohem fare nga ai aspekt. Nuk ndikohem sepse prap nuk është për mua nuk është si më ta thonë ty, nuk e shoh unë atë ne shqiptarët. Unë atë e shoh si një individ nga Shqipëria. Është ka. Më vjen keq sa dush se i ka dalë aty në për gazeta. Po edhe mediat për vëmendje normalisht se na bojnë headline Albanian, që janë shumë gabim. Duhet trajtohet si individ edhe me ligjin si mund trajtohet dikush tjetër. Një pyetje tjetër isha. Ti përdor TikTokun shumë. Po, Dhe a e përdor, sepse shumë veta thonë, me se ka dalë ky në TikTok, doli ashtu. A e përdor edhe për fitime personale apo? absolutisht jo. As nuk ja kam nisë kur me TikTokun, ta tham unë historinë e TikTokut, kam pas shkarku në telefon para 5 vjetëve, edhe edhe më thjesht me pa në budallik, që është sikur krejt me humb kohën, kur pash këto pa drejtësit, aty thash, more,
Pa e bëj video se e dha më dha mundësinë për me u shpreh dikun, si tjetë publike. A më kupton? A ke po, të shej janë ullë, janë qëtësu pak, s'është se kam qenë aktiv kohët e fundit shumë, a kupton? Nuk është se harxoj shumë kohë mas TikTokut. E di se dësha me ta thonë për para, për qëllimisht e lashtu, ma ke tregu një histori se i vogël për qenë, po du me lidh me diçka tjetër, në autobus, kur ato 4-5 me ngjyrë të erdhën edhe tu. Kam qenë në shkollë, po. Kisha dash me nda me ne, po se pa të bezdi. Po, ka qenë viti 2011? Kam qenë të i shkollë Mallory School, ka qenë, ajo ka qenë në Downham, Bromley. Me i zonë të vogël atë Bromley, nuk e di se si është, se nuk ekziston më ajo si shkollë, po Mallory School ka qenë atëherë. Unë kam pas nejtë në New Cross Road, afër Lyshamit. Hyp në autobus, me s'disha gjuhën nëse si gjo. E kisha i lojt vogël të lujt Super Mario, të ik në shkollë. Fonot e autobusi i orë. Kur futen ja 5 fëmijë zezak, ishin, futen në autobus, hypin mrapa. Njani nga ato vjen në grosh mas koke. Pa arsye. Pa arsye, pa asnjë arsye. Ato e desh me mor lojën. Futa lojën në xhep, ju jam kthy. Kam rreh si në temën ma ata. Kam rreh fort ma. Shkort muhabeti. Ik mrapa në fund autobusit. Në 2 stacione më nej, unë fillova prap lojën aty, maroj, shari ashe pat. Në 2 stacione më nej, hypin shqiptarët. I kisha më shkollë. Unë i disha se i kisha pa më shkollë të shqiptarët. Po si njështë? Po, nuk është se kisha muhabet me ta, si ishe i ri më shkollë. Edhe, kur hypen pa në mua të, më thanë hajde shqipe në fund, më thanë hajde në fund, hajde rri në fund. A i thosh jam mirë këto, aty. Kur shkuret e në fund, e pyetën e të zokun, se e pona ata të shojt. Se zoku të shojt në kokër të lotë. E pyetën ata i thonë, qa ke? Usuna ma ata i thonë. E kur po vinë nga 2 shqiptarë të unë, thonë, shqipa bon në lofe me të zokun atje. Dhe shi unë, u qova, ja shpjegova se si ke puna, ta shka gjohë, ati ke po lofe me da po. Kanë shku në fund autobusit, i kanë rrejtët pesti, i kanë qitë për ashta. Kjo, qa të regon? Kjo të regon se shqiptarët kanë qenë vjetrit, jam të thonë. Vjetrit, me të po më rrugë se je në telashe, me di që je shqiptar, aty e letë kokën me ty. Tash i ka ndryshu pa? Tash i nuk e di se nuk më ka ra me netë në qëtë rëthana me vite, besoj se jo, shpresoj si jo, s'ka ndryshu. Inshallah nuk ka ndryshu, e s'ndryshon nejherë. Okej, e të tashti kisha edhe një pyetje në këto, se prap, tu silëm një të emigracioni. Në këto vitet e fundit, po vinë shumë shqiptarë, qa kishe pas ti një dëshirë për me, ose një thirrje jotja për ato që vinë rishtas, që vinë për spari? Më falë, vinë shumë shqiptarë, këta ta ndryshojnë pak se nuk është e vërtet. Shumë shqiptarë. Shumë shqiptarë më duket që kur jena në parlamentin anglez. Po vinë, për të ardhë vinë, kanë ardhë. Statistikat, qysh janë? E di. Statistikat... Jo, nuk e kam të numër sa e kam të një që ke vite këtu në Angli, një përballë me shumë gjana, dhe cila do t'ishte një këshillë jotja për atë që vjen sot këtu në Angli. Këto po. Kjo është pyetje ma e mirë, ma e qartë. Po, brejtë. Kjo është. Anglia nuk është e jemja. Mund të morë kush do. Rreni i largë mënyrave ilegale në mushi. Nuk është që është mirë sa
mund ta shihni në për Instagram, në për TikTok, në për gjona. Nuk është çast jetë luksi. Mos bëni viktim. Edhe nëse e keni do menin o të vini o s'ka, bani kujdes. Zoti ja u bof marr. Pritni sot nxehtë edhe pa koha, kaloni me kohë të nxehtë që dimri të ftoft. Po kur vini këto, mundoni integroni një herë përpara. Edhe ambientohuni me ligjet, me gjuhën, me njerëzit. Zoti mori ja po. Tash i para se me e mbyll, kisha pas dëshirë me ma thonë një thirrje sikur e bën në TikTok për shqiptarët, kudo që janë në Angli, jo për ato që do të vinë, për ato që janë sot aktualisht në Angli. Për kudo që janë apo Edhe sidomos për brezin ta. për brezin tëm, ku janë në Angli apo në krejt botën. Po edhe në botën, po për në Angli. Por shqiptarët kudo që t'jeni, ju rujt Zoti, ja u bof Zoti, marrë mirë inshallah krejt vet. Mos bëni viktima të njerëzve negativ rreth e përçark. Rrini larg tyne sot muni. Lepecave ven ju vulen. Rrini bosh gjithmonë sot muni. Okej. Para se me të falenderu, nuk kemi marru akoma. Përballë ke 2 globe. Një me kështu, dhe të ftoj të marrësh 1 ose 2 sa dush veti, dhe të më japish një mendim. Një mendim për atë që do të lexosh. Rruga e jetës është e shkurtër për të ndaluar e pushuar. Duhet vraposh nëse do të marrësh atë që do. Po. Me thonë drejtën, menimi jam është, ja ka fut pak Kota, shpatit, se ja ka fut pak se unë kisha thonë se në qoftë se diqa është shkryt, për i besimtar që beson të modhe në Zot, po thonë, qatë jetë shkryt për ty, ka më modhe. Normalisht Zoti thot ruju pak, truju shumë. dakor. Merë edhe një, merë, t'jesh mrejt. Me morë edhe një. Po. Mos merr vendime kur je i hidhëruar. Fjallë e urtë kjo, më pëlqen. Asnjëherë mos e bani një vendim kur je me nerva, i nervikosum, kur je mërzitëm, se truni nuk është i kthjellët. Gjithmonë, flejni natë. Mjesht kur qohesh, mendoj edhe herë situatën. Edhe vepro. Rregull edhe kjo. Tashti, nuk ka. Kemi edhe një glob tjetër, ajo është për dialekt. Dialektet. Po, unë e kam lidha të kuptit. Janë vetëm dialektet. Do kisha bon ai që gabim, se duhet mesha edhe nga malësia madhe, ka jeti. Se s'bon, duhet i mesha edhe nga Shkodra ani. Po, me nej tjetër, merri 1 ose 2, edhe mi lexo sikur jam pak me dialekt, po kjo është në fakt edhe në kuadrin e humorit i çik. Po. Oj marre. Ta kena edhe na, është edhe kjo dialekti jonë. Do me thonë një fjallë, kur donë me ofendu t'i kanë letë, pa të kesh. I thu, ku je moj marre? I thore na, pa e ofendu rana, që e ke shok, mes misive. Pa shafer. Po. Ka se di. E lang të hapme. Unë ta,
Pashamur. Ha, paqamur. Pashamur. Me të drejtën edhe se ta... Dakor, të lamë edhe këta të hapu. Lëmë edhe një atë lutë. Lugja e Zënginit është fukaraja. Zënginit. E di, Zënginit lugja e Zënginit është është fukaraja. A e din? Apo e lam të hapën edhe këta? Pa e lam të hapëm edhe këta? E Ah, lam të hapëm. Faleminderit, ato janë tuat, merre me veti. Të rrit nera e bërë shiti. Mos merr tjera se më duhen. Ha? Enzo, të falenderoj shumë. E ishte knasi e Shumë madhe. faleminderit, e inshallah. Pra ky ishte Enzo, ky djali që i thot gjëra troç, ashtu si mendon, ashtu si i vin atij për ashtu. Po, në thelb ky është një djalë me një nacionalitet të amël shqiptar, që i buron nga familja, nga rrajt, nga do që ka vjen. Faleminderit edhe një herë dhe miru takofshim në episodin tjetër. Faleminderit.